I përket nacionalitetit rom reagon ashpër konkurentja, jemi popull racist. Mikela Pupa është njëra nga vajzat më të përfolura të sezonit të ri. Krahas komplimenteve të shumta për pamjen tërheqëse, nuk ka munguar as komentet negative dhe tashmë janë bërë të shpeshta në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në drejtim të thuajse çdo figurë publike, shumicën prej tyre i injorojnë duket se diçka e ka revoltuar jashtë mase Mikelën kësaj here, e cila ka reaguar përmes rrjeteve sociale. Së fundmi, ajo ka marrë shpesh komente diskriminuese për ngjyrën e saj të lëkurës, duke i quajtur me termat gabele, jevg, dhe Mikela ka reaguar në rrjetet sociale. Nuk e dija që jemi popull kaq racist, për pos ofendimeve që dihet që nuk janë në pëlqimet e çdo kujt, ofendimi që më ka tërhequr vëmendjen është jevg, gabele. Po tregoni kaq racista more njerëz. Si mund të tregoni kështu? Unë nuk jam rome, edhe nëse do isha krenare dhe do e thoja publikisht. Njeriu nuk e bën ngjyra, njeriu e bën zemra. Nëse do isha rome, çfarë ka? Nuk duhet të flas, nuk duhet të dal në televizion. Nuk kam të drejtë të kem një jetë si çdo kush. Të lutem, thojeni stop këtyre lloj racizmeve dhe largoni mlefet. Mbusheni jetën tuaj me pozitivitet. Të jesh rom nuk është turp as ofendim. Jemi të gjithë të barabart. Duaj jeni veten ashtu siç jeni dhe mundoni të realizoni ëndrat tuaja, shkruaj konkurrentja në Insta Story. Thank you.